Si je? Si dukesh? Perfekt, si je? Si dukesh? Mirë? No. Si je? Si je? Si je? Dari. Ku je? Mirë? Si je? Mirë? Si je? Mirë? Ma, do? Një ushin duhet, faleminderit shumë. Kemi drejtim ministër. Një do? Çka po nuk kemi dorëzuar, do dorëzojmë sa të mbarojë situata zoti ministër. Do më e ceja si gjithmonë krye detyrës? Në krye gjithmonë do jemi zoti ministër. Në fshatin Grani i Vogël ka qenë në detyrë forcat e BMC-s plus forcat 10 forcat të regjimentit të Komunitetit Veriut. Situata ka qenë e qetë zoti ministër deri në orën 12, ku ka pasur edhe angazhim të dy helikopterëve. Në orën 12 situata ka doli jashtë kontrollit për shkak edhe të erës që ka qenë prezente. Është kërkuar ndihmë urgjente me helikopter dhe sapo helikopteri ka ardhur qenë prezent, ka qenë shumë deciziv dhe vatra ka arrit të vihet në kontroll. Me forcat e mia, me 28 trupa kam qenë pranë një banese ku zjarri po depërtonte dhe kemi bërë pengimin dhe neutralizimin e vijës zjarrit. Aktualisht forcat janë detyrë dhe po kthehen për pasi po presim edhe urdhrin për tërheqje. Aktualisht situata është nën kontroll zoti ministër, gjithë strukturat kanë qenë në sinkron dhe kemi bërë më të mundën besoj për gjithë angazhimin sot. Faleminderit ministër. E di që keni pasur situatë shumë vështirë sot. E di që ka qenë ka pas momente shumë sikletshme, por fal punës tuaj dhe fal koordinimit të mirë që kemi pas, duket edhe nga situata që është nën kontroll. Fusharsi, Kukësi, Fusharzi, Puka, Puka, Tirana, Hamza, edhe Tirana. Tirana. Kemi edhe një zjarrfikëse të forcës armatosur të regjimentit Komunitetit Veriut, është zjarrfikëse e batalionit dytë Kukësit. Kryesisht kemi Ka qenë prezent që 48 orë në zonë të operacionit. Ne kishim një situatë shumë vështirë tani në mjedi. Por edhe ajo u menaxhu.